Dugay general più disparse un jam për ballur me seksionet apo grup seksionet apo kryesinë e përdosfirit, kjo nuk është e vërtet. Me imbledhje urgjente, unë nuk jam në djenit asë imbledhje urgjente, nuk kam thirë në imbledhje urgjente. Unë, ashtu si që besoj se ju e dini, jam komanduar të drejtoj degën e përdosfirit, deri sa kjo degë të shkojë në zgjedhje si pas statut Partisë Demokratike që më rezulton të jenë vitin ardhëshëm. Përsa i përket shqetësimit të zyrave, unë nuk e kuptoj nga ka ardhë ky shqetësim, sepse këto janë zyrat të Partisë Demokratike, dega fjerë, kryetari, ish kryetari Partisë Demokratike, degës fjerit, ka më shumë se një vit që ka dhënë ndërheqje, dhe kjo vënd ka qenë vakant, kështu që me vendim të kryesisë së PDSH-s, unë jam komanduar të drejtoj këtë degë, siç e thash, deri në zgjedhjet e ardhshme të kësaj dege. Zyrën e Partisë Demokratike, dega fjerë, e ka marrë në dorëzim nga funksionar të Partisë Demokratike qendër, të cilët kanë ardhur me procesë verbal, më kanë dhënë çelësat, më kanë dhënë dhe bazën materiale të kësaj zyre me procesë verbal, nëse jeni të interesuar, ju atregoj edhe procesë verbalin, dhe ka marrë çelësat në dorëzim dhe këtë zyrë, e cila është zyrë e degës PD-së Fierit, është zyrë e Partisë Demokratike dhe është zyrë e demokratëve të Fierit. Mua nuk më shqetëson asnjë gjë përveç se aktiviteti i Partisë Demokratike, aktiviteti i degës PD-së Fierit dhe aktiviteti i demokratëve të Fierit dhe aksioni politik të cilën ne e kemi kundër keqeverisjes, kundër Edi Ramës, kundër masakrës gjedhore të 25 prillit, dhe nuk kemi asgjë të ndajmë midis njëri tjetrit. Mendimet ndryshe brenda një force politike janë mendime që më shumë se sa në çdo forcë politike tjetër shprehen në Partinë Demokratike. Kështu që në foltore mund të shkoj cilido demokrat që mendon se duhet të dëgjoj mendimet ndryshe, në linjë zyrtare të Partisë Demokratike të drejtuar nga zoti Lurë Zimbasha si kryetar legjitim i Partisë Demokratike i zgjedhur para tre muajsh, shkojnë të gjithë demokratët aty ku shkojnë dhe të gjithë institucionet ndërkombëtare për të diskutuar shqetësimet e tyre që kanë për Shqipërinë dhe mbështetjen që japin për Partinë Demokratike dhe shqiptarët në përgjithësi. Kështu që mua nuk më shqetëson asnjë gjë nga këto që ju thatë, përveç se aksionit politik kundër keqeverisjes së Edi Ramës. Do keni një mbledhje tani ose për sa i përket të përbashkët me grupet e seksionit këtu në qarkun tjetër? Sigurisht që kur ta shohim të arsyeshme, dhe të kemi një diçka konkrete për të diskutuar me kryesin apo edhe me aktor të tjerë politik të kësaj dege, do të kemi takime dhe ju do të jeni në ndjeni dhe prezent në takime që ne do të bëjmë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.